Kjo është Mediona. Mirë se erdhe dhe faleminderit që na pritë në shpinë tënde. Mirë se erdhe në shpinë time dhe faleminderit që erdhe. Okej, ke tregu që ki talent për me këndu. Unë të kom dëzu personalisht dhe zdushojnë talentin tënë, po tregom kush ka thonë që ki talent për me këndu? Atëherë, unë këndoj, kam fillu me këndu prej kërën kërën shkollë fillore, kam qenë vokali kryesor në përkorat e shkollës, që profesorat të limesh, arsimtarët e shkollave, gjithmonë më kanë vlerësu për ato se si kom këndu, se si kom performu në një këngë ose diçka të tillë. Më pas sa kur përfundova shkollën fillore, në shkollë të mesme njëjta gjë, edhe koha ndoshta një vit e gjysëm që kam filluar të këndoj në përmbrëmje të ndryshme këtu në Mitrovicë, nuk kam pasur mundësi ende të performoj më larg se Mitrovica, mirë po përderisa këtu kur kam performuar, kam pritë mirë, besoj se kjo është një diçka pozitive për mua. Okej. Okay. Tregom se të pëlqen muzika aty? Nuk e paramendoj kur jetën pa muzikë. Thjesht nuk më imagjinoj kur çdo diçka negative te muzika. Unë nuk kam gjumë, pa pas radionin shut. Nuk më mund të shku pa pak më ai këngë. Nuk më punu kur çdo vangu muzikë, domethënë ke jeta ime është lidhur me muzikën, ai ka shumë sana që pëlqen te muzika. Okej, tregom kush prezentuar me kosovar, prezentuar me shqiptar, pse si të pëlqen edhe kush prej atë natyrë. Kisha fillu prej të hujve, kam tre këngëtare që unë nuk më imi vetë që cila është më mirë se tjetra. Fjera është për Leona, Luvis, Nicole Scherzinger dhe Rihanan. To janë, një farë mënyre, janë tri idolat e mi, so i përket këngëtarëve shqiptar, Kaltrina Selimi, për mu ka qenë idol, prej se ka fillu me këndu si Hana Band. Nuk e dio alban qofë se ti e kina idol, që e ki ondër me taku gjatë person, ke din qo se je aty në tipa, on e ju në konë, këmë bëtë qa është e mundshme me taku Kaltrinën. E kam taku para 2-3 viteve në Ulqen, edhe e mbaj mend që kemi pasër kohën e caktuar ku u do shke mu këthi bi Ulqinit, edhe rasisht e kompo anë për reklama që kam e gnu Kaltrina bashkë qatë natë. Falendroj prindemi që më ka kuptu e kam shtu thimin edhe për 2 natë. Po, të e një Kaltrinën e din sa e butur, sa e doshna ajo, edhe o një këma afrua sa i këmë tregu që është puna. A më ka kuftu, kemi ndajt bashkë ato dy detë në Lqenë, e sot kom kam talk të shumë të njëra me Kaltrinën, i napë një famë njëre dhe shoqe, në shumë shpesh bashkë, kur është e një Mitrovicë më këndoj me ta, kështu që Kaltrinën e Selimi për mu shumë e veçantë. Në dykur tjetër? Edhe Soni Mala i më pëlqen shumë. Searching for a ride, but it keeps the world of me. Sorrow in my soul, cause I seem that wrong, really loves my company. It's more than a man, and this is more than love, the reason that the sky is blue. A clouds are rolling in, because I'm gone again, to him I just can't be true. And I know that he knows I'm unfaithful and kills him inside, to know that I'm happy with some other guy. I can see him dying, I don't wanna do this anymore. I don't wanna be the reason why. Every time I walk at the door, I see him dying little more inside. I don't wanna hurt him anymore. I don't wanna take away his life. I don't wanna be a moron. Pse kjo zhjith moderimin me qenë puna jo të arshme? E kur thash që kam këndu në shkollë fillore, atër unë ato... I kjo të ishë programet të shkollës. E këmë dhe që dhe programet të shkollës, edhe i kom të 18 vjetë që tash, po prej të 18 vjetëve, unë i kom të 8 vjetë përvoj puna. Kom punu prej kur i kom pas 8 vjetë, atër kanë egzistu 3 radio lokale, edhe unë të 3 jetë kom punu, njëherë kom pas normal praktik, po të ajsi një vjetë, kom të jekë disa kurse, edhe filluva si fëmi, me shoqënin time, emisionet të fëmive, pas taj normal një pauzë, ku ktheva tek emisionet për tri, edhe qysh atëherë unë kom vendosë që vjetë staria është profesioni jam,
ato do me studiu, tash dje ka marrë edhe diplomën e shkollës mesme, kështu që tash regjistrime do t'i bëj në fakultet gazetarisë. Kryeministrin e Kosovës tash në fazën e kim mysafir, qysh e kishe prezentu? Të nderuar shikues të koha vizionit, jemi tek emisioni Rubikon. Të ftuar sot kemi kryeministrin e Kosovës, Zotëri Hashim Toçin. Qysh e kishe prezentu një aktor në misionin Express Live, i cili është drejt për drejtë? Mishë të dashur të koha vizionit, po startojmë së emisionin Express Live, i cili realizohet çdo ditë në kuadër të koha vizionit. Sot, si zakonisht, kemi përgatitur temat nga më të ndryshme, mirë po as mysafirët nuk do të mungojnë këto. Kemi të ftuar një aktor shumë të njohur, fjala është për Blerim Destanin, i cili së fundmi edhe ka marrë pjesë në videoklipin më të ri të këngëtarës Soni Malaj.